Ti Shëndrit, çe ke fitu këtij Big Brother deri deri tani? Këtij Bigu e kom fitu veten, e kom njoft veten. E kom fitu veten. Kom njoft veten shumë në aspekte. Si emocionale, si gjithçka. Jom mësu me vlerësu veten ma, ma mirë se sa që e kom vlerësu ma herët. Pse thu kështu? Se ma herët s'kom pas vetëbesim. Unë për shembull, para se ty e njihja shumë, shumë, e njoh shumë mirë veten Unë e time. njoh veten, po vetëbesim nuk kom pas mu çu edhe Ke fitu vetëbesimin, thotë. Po. Se unë në pa ty për shembull edhe vetëbesimin e kam pas edhe për punën e Bigut për shembull, unë them ose e bëj një gjë edhe e bëj tamam, Në atë ose nuk e bëj aspektin që fare. kur e di që diçka është ashtu i kom hi, edhe e kom e kom bo qat punë, se kom besu te vetja jem që qaj që për shembull qaj personalitet ka me dal qashtu edhe qashtu ka dal. I kom vepru në bazë të asaj që kom besu. E din. S'i kom lanë hapësirë për Prandaj dyshim jemi grupi kërkujt. pozitiv, ne, prandaj jemi Grupi pozitivë. pozitiv. Se luftojmë për të vërtetën. Kom kom jom mësu me shmang persona që s'janë të nivelit tim. Pavarësisht që këtu nuk mundesh me ju shmang dot, jashtë e di që kam ju shmang Jashtë ai çnet, shumë lehtë. zënë pa fytyrë. Nuk nuk marr për bazë për shembull fjalë të thëna nga dikush, por çka më dëgjon qiky vesh i jemi. Ë besim ma shumë vetës se sa kom pas. Do të thënë, mi jap atribute vetës që s'ja kom dhënë kurrë. Qëto. Self recognition. Njohja me self recognition është term në gjuhë angleze që ti ja njeh vlerat vetës.